Ju përshëndesim të gjithëve të nderuar shikues në Edvin Parucën për cilën tek edicionin informativ të orës 16:30. Jemi me Nisida Tufën në studio, ndër të tjera do të ndiqni. Përkeqësohet situata Covid në vend, sot janë shënuar 36 raste të reja me Covid-19, numri më i lartë gjatë gjithë pandemisë dhe Tirana mbetet vatra me më shumë të infektuar. Ministria e Shëndetësisë thotë se numrat u rritën për shkak të grumbullimeve masive të qytetarëve, si edhe mos respektimit të distancimit fizik. Organizata Botërore e Shëndetësisë deklaron se situata e Covid po vjen duke u përkeqësuar, ndërsa bën publike gjetjen e re, sipas së cilës tani asimptomatikët nuk e transmetojnë virusin. Pas përplasjeve të forta me njëri tjetrin, kreu i shtetit Ilir Meta dhe kryeministri Edi Rama janë takuar sot në mbledhjen e Këshillit Kombëtar të Integrimit, duke takuar bryllat me njëri tjetrin si masë mbrojtëse kundër Covid-19. Në Këshillin Kombëtar të Integrimit, kryeministri Rama deklaroi se është hera e fundit që në Shqipëri miratohet një reformë me ndërhyrjen e ambasadorëve të huaj, ndërsa presidenti Meta bëri apel që reforma zgjedhore të miratohet shpejt në parlament dhe palët mos heqin dorë nga dialogu. Grupi i Partisë Popullore Europiane vlerëson marrëveshjen mes qeverisë dhe opozitës për reformën e kodit zgjedhor. Ata u bëjnë thirrje autoriteteve të punojnë për përmbushjen e 15 kushteve, ndërkohë që zgjedhjet e ardhshme parlamentare lokale të zhvillohen me kodin e ri zgjedhor. 20 persona ka shoqëruar policia si të dyshuar ose që mund të kenë ndjeni për atentatin ndaj Erdian Çapjas dje në mëngjes në shtëpinë e tij në Elbasan. Vetë 55 vjeçari ka deklaruar para policisë se është rrëzuar në banesë dhe është dëmtuar nga një hekur në shpatull. Gjendja e tij mbetet kritike edhe pas operacion. Ragip Hajdini, një nga të arrestuarit për grabitjen e rinasit, ka vdekur në burg nga një sëmundje e rëndë. Të afërmi do të padisin drejtorinë e burgjeve, pasi sipas tyre për shëndetin e 50 vjeçarit nuk u tregua kujdes. Abuzimi seksual me fëmijët në internet u bë edhe më shqetësues gjatë periudhës së izolimit, kur u rritën kërkesat për pornografi në internet. Komisioni Evropian do të paraqesë një paketë ligjore të vlefshme për gjithë vendet e Bashkimit Evropian, me të cilën synohet një strategji e gjerë për një luftë efektive. $1.25 milion ka vendosur gjykata si garanci për lirimin me kusht të ish policit që akuzohet për vrasjen e afrikano-amerikanit George Floyd. Derek Chauvin përballet me akuza për vrasje të shkallës së dytë dhe rrezikon 40 vjet burg. Ishin këto disa prej zhvillimeve, ndalemi tani gjerësisht. Përkeqësohet situata Covid në vend. Sot janë shënuar 36 raste të reja me Covid-19, numri më i lartë gjatë gjithë pandemisë, dhe Tirana mbetet vatra me më shumë të infektuar. Ministria e Shëndetësisë thotë se numrat u rritën për shkak të grumbullimeve masive të qytetarëve, si edhe mos respektimit të distancimit fizik. Tirana dhe Shkodra mbeten dy vatrat më të nxehta të përhapjes së koronavirusit në Shqipëri. Ministria e Shëndetësisë ka raportuar shifrën rekord 36 të prekur në 24 orë, ku 27 raste i përkasin Tiranës dhe 4 raste janë në Shkodër. Ka rezultuar, siç e thash më parë, 27 raste në Tiranë, 4 raste në Shkodër, 2 raste në Kamës, 1 rast në Durrës, 1 në Lushnjë dhe 1 në Lezhë. Të gjitha këto raste janë shfaqje e mos respektimit të shumë rregullave të distancimit fizik apo të përgjegjshmërisë personale apo dhe kolektive në lidhje me punëdhënësit apo punëmarrësit. Por rastet e reja janë zbuluar pas dyfishimit të tamponëve të kryera nga ISHP në 24 orët e fundit. Në 24 orët e fundit janë testuar 359 persona, të cilët janë dyshuar për Covid-19. Rritje të numrit ka patur edhe në spitalin Covid-1, ku në 24 orët e fundit raportohen 7 shtrime të reja, 3 në gjendje të rënduar. Kemi edhe një rritje të rasteve të cilët po trajtohen pranë shërbimit infektiv në spitalin universitar në Tiranë, të cilat janë 41 raste dhe prej të cilëve 6 janë në terapi intensive dhe 2 të intubuar. Të gjitha këto tregojnë që Covid-19 nuk është lehtësuar, nuk është një sëmundje e cila kalon lehtësisht. Ndërkohë një vatër e nxehtë është zbuluar në shërbimin e hematologjisë në QSUT, ku sipas burimeve të News24 janë 7 punonjës shëndetësor të prekur me Covid-19, si dhe 2 pacient.
Paradoksi është se një nga pacientët e infektuar në gjendje të rëndë është transferuar tek reanimacioni qendror, ku rrezikon të infektojë këtë shërbim dhe pacientë të tjerë kronik të shtruar në gjendje tepër të rëndë. News24 tentoi të merrte një prononcim ministres së shëndetësisë Ogerta Manastirliu, teksa dilte nga spitali karantinë ku u takua me personelin e mjekëve dhe infermierëve. Por ministria refuzoi përgjigjen me fjalët se do të ketë një deklaratë institucionale për rastin konkret. Ka një infeksion të përhapur tek hematologjia. Do keni një informacion publik tani për fakt. Ndërkohë, vijon të jetë i mbyllur shërbimi mjekësisë interne, pas infektimit të shumicës së personelit mjekësor dhe pacientëve. Burime për News24 thanë se shërbimi tek mjekësia interne mund të rinisë të mërkurën, me personel të huazuar nga shërbime të tjera spitalore brenda QSUT-s. Organizata botërore e shëndetësisë deklaron se situata e Covid po vjen duke u përkeqësuar, ndërsa bën publike gjetjen e re sipas së cilës asimptomatikët ka shumë pak gjasa ta transmetojnë virusin, ndryshe nga çmendojnë fillim. Kreu i Organizatës Botërore të Shëndetësisë Tedros Adhanom Ghebreyesus është shprehur se ndonë situata pas shpërtimit të koronavirusit në Europë është përmirësuar, në nivel botëror është duke u përkeqësuar. Ai theksoi se mbi 100.000 raste me COVID-19 janë raportuar në 9 ditët e fundit dhe se 75% e rasteve të një dite më parë kanë ardhur nga vetëm 10 shtete, shumica prej tyre nga Amerika dhe Azia Jugore. Rezultatet nga studimet që tregojnë se sa është ekspozuar popullsia ndaj virusit bëjnë të ditur se shumica e personave në botë janë të ndjeshëm ndaj infektimit, është shprehur kreu i OBSH-s. Sipas të dhënave të fundit, në të gjithë botën janë regjistruar mbi 7 milion persona të infektuar me koronavirus. Prej tyre mbi 3 milion janë shëruar, ndërsa mbi 400.000 kanë humbur jetën. Ndërkohë, Organizata Botërore e Shëndetësisë ka pohuar zyrtarisht se personat që nuk kanë simptoma të koronavirusit rrallë përhapin infeksionin më tej. Në bazë të dhënave që kemi, duket se mundësia që një person pa simptoma ta transmetojë virusin te një person tjetër është shumë e vogël, është shprehur epidemiologja e Organizatës Botërore të Shëndetësisë, Maria Van Kerkhove. Sipas saj, të dhënat e OBSH-s bazohen në raportet e vendeve që monitorojnë në detaje kontaktet e të infektuarve, përfshirë rastet asimptomatike. Ajo tha gjithashtu se njerëzit që nuk kanë simptoma të COVID-19 shpesh e kalojnë më lehtë atë. Në Këshillin Kombëtar të Integrimit, Kryeministri Rama deklaroi se është hera e fundit që në Shqipëri miratohet një reformë me ndërhyrjen e ambasadorëve të huaj, tërsa presidenti Meta bëri apel që reforma zgjedhore të miratohet shpejt në parlament dhe palët të mos heqin dorë nga dialogu. Jemi mësuar t'i shohim duke hedhur akuza ndaj njëri tjetrit në distancë, por takimi në Këshillin Kombëtar të Integrimit mes presidentit Ilir Meta dhe kryeministrit Edi Rama ishte si rallëherë i ngrohtë dhe i përzemërt. Politikanët ishin aq të relaksuar sa kjo përshëndetje me bryla e diktuar në kohë pandemie ka bërë të buzëqeshë edhe një si Gramoz Ruçi, i cili thuajse në çdo takim apo aktivitet shihet mjaft serioz. Në sinkron Meta dhe Rama ishin edhe sa i përket kërkesës së tyre që palët politike në vend të reflektojnë dhe të merren vesh me njëra tjetrën. Presidenti i vendit paralajmëroi se nëse nuk punohet në plotësimin e detyrave për vazhdimsinë e negociatave dhe nëse nuk ka progres, bëhet të ndëshkon duke të kthyer prapa procesin.
Jemi të gjithë të paralajmëruar nga metodologjia e re e Bashkimit Evropian, e cila thekson se aty ku përparimi nuk është i vërtet, do të ketë ndëshkim deri në kthim prapa të procesit të integrimit dhe arritjeve të drejtanishme. Dhe besoj se jemi ende në kohë për të reflektuar, duke nisur me heqjen dorë nga politika e vendosjes përpara faktit kryer, e cila e minon dialogun, bashkëpunimin dhe besimin ndërmjet palëve. Dialog nuk do të thotë vetëm të flasësh, por edhe të dëgjosh. Bashkëpunim nuk do të thotë vetëm të marrësh, por edhe të ofrosh. Në këtë kontekst, dua të vlerësoj se marrëveshja që u dakordësua së fundmi në Këshillin Politik për Reformën Zgjedhore ishte një hap i rëndësishëm përpara. Kryeministri Edi Rama ishte edhe më jashpër në fjalën e tij, kur deklaroi se kjo marrëveshje mes palëve, e ndërmjetësuar nga ndërkombëtarët, nuk do të mbahet më, duke ju referuar dakordësisë që palët arritën për reformën zgjedhore, ku faktori ndërkombëtar luajti një rol kyç. Jemi ende të paaftë që të komunikojmë shqip me njëri tjetrin, shqip papërcys. Dhe faktikisht rasti i fundit në i fresti që u përshëndet në mënyrë të përsëritur edhe këtu dhe u përshëndetet çdo ditë, është flagrant. Jemi mbledhur në një ambasadë të gjithë përfaqësuesit e forcave më të mëdha politike të vendit, mbyllur atje me ditë me net për të lënë gjërat siç janë. Dhe pse duhej që ndërveprimi mes nesh dhe komunikimi mes nesh të zhvillohej në disa gjuhë, të kalonte tekstet kalonin në disa përkthime dhe përgjigjet të jepeshin me disa bedel. Unë mirë keq, po unë personalisht mendoj që kjo do jetë e fundit. Dhe fundit dhe miqtë tanë, partnerët tanë të paqmueshëm nuk duhet të ndjehen më në këtë pozitë, ashtu si kundër edhe besoj zgjedhësit tanë vetë populli shqiptar nuk ka pse të shofi në dyert e ambasadave, për arsye se palët dhe forcat politike nuk arrin dot të ndajnë çfarë është e ndarë dhe çfarë është e përbashkët. Për kryeparlamentarin Gramoz Ruçi, ky takim është ngjarja më e rëndësishme e vitit. Ai tha se kuvendi do të mbështesë procesin e përmbushjes së kushteve që drejtohet nga qeveria. Unë mendoj se çelja e negociatave është një fitore kombëtare. Ajo nuk ka një triumfues dhe fitues, por aksionerët e saj pa diskutim jemi të gjithë. Pavarësisht se jemi në qeveri apo në opozitë, pavarësisht se jemi në kuvend apo jashtë, pavarësisht se jemi deputet të ri apo të kahershëm, shtetarë, qytetarë, qeverisës apo të qeverisur, jemi në Shqipëri apo jemi në diasporë. Pra të gjithë, gjatë këtyre 30 vite, kemi kontribuar në mënyrën tonë për ta sjellë Shqipërinë para dyerve të Evropës. Numri 2 i Partisë Socialiste, Taulant Balla, gjatë mbledhjes tha se edhe Lulzim Basha duhet të ishte pjesë e kësaj tryeze, kur bëhet fjalë për integrimin e Shqipërisë. Do të kisha dashur shumë që edhe në tavolinën përballë të kishim edhe zotin Basha, të cilin e kemi ftuar dhe kemi shpresuar që do ta merrte këtë hap të rëndësishëm si një shprehje kuptim plot që kur vjen fjala për integrimin evropian jemi të gjithë bashkë. Ambasadori i BE-s në Tiranë, Luigi Soreka, deklaroi se strukturat e Bashkimit Evropian do të punojnë gjithmonë me Shqipërinë për të realizuar ëndrrën që vendi ynë të jetë pjesë e familjes së madhe europiane. Shqipëria të ruajë atë frym bashkëpunimi dhe të tregojë rezultate për të gjitha masat pra që duhet marrë në mënyrë të bashkërënduar dhe të plotë gjithëpërfshirëse. Plani i veprimit që prezantohet këtu sot tregon pikërisht këtë drejtim. Elementet e ndryshme të planit të veprimit kanë nivele të ndryshme që trajtojnë pra kushtet të ndryshme, por ama është thelbësore që ato të trajtojnë në formë paralele, pa humbur kohë dhe me të njëjtin vullnet politik. Në përfundim të takimit, presidenti Ilir Meta i është përgjigjur interesit të medias
lidhur me propozimin e bërë një ditë më parë nga kreu i grupit parlamentar të PS-s Tauland Balla për të mbajtur zgjedhjet e ardhshme parlamentare më 9 maj. Po të ishte për datën, ju dini që data do të ishte dje për mua në kuptimin e rëndësisë të legjitimitetit plot të gjitha institucioneve në vend. Po mbetet ende shumë punë përpara për të treguar përgjegjësi në këtë proces që po monitorohet në mënyrë mjaft ngushtë nga të gjitha vendet anëtare. Plani i qeverisë shqiptare për integrimin përcakton afatet kur duhet të plotësohen 15 kritere deri në zhvillimin e konferencës së parë ndërqeveritare me Bashkimin Evropian. Lista përmban pika të nxehta të debatit politik në vend, si miratimi i reformës zgjedhore, funksionimi i gjykatës kushtetuese e asaj të lartë, si dhe lufta kundër krimit dhe korrupsionit. Deri në konferencën e parë ndërqeveritare që do të shënojë nisjen zyrtarisht negociatave për antarësim të Shqipërisë me Bashkimin Evropian, qeveria shqiptare do duhet të përmbush 15 kushte të rëndësishme. Bëhet fjalë për çka Bundestagu gjerman ka vendosur Tiranës zyrtare si detyrë shtëpie. Si pikë e parë është listuar miratimi i reformës zgjedhore deri në fund të korrikut të këtij viti, ndërkohë që deri në tetor duhet të miratohet ligji i posaçëm për financimin e partive politike. Funksionimi i gjykatës kushtetuese dhe asaj të lartë deri në muajin tetor, mungesat të cilave mban peng disa çështje të mprehta politike, renditen si pikat e dyta dhe të treta të prioriteteve që duhen plotësuar. Qeveria shqiptare dhe institucionet kushtetuese shqiptare duhet deri në tetor të këtij viti të finalizojnë ngritjen e strukturave kundër krimit të organizuar dhe antikorrupsionit, njohur ndryshe si SPAK, ndërkohë që theksohet nevoja për vazhdimin e reformës në drejtësi, duke shënuar progres me proceset gjyqësore kundër gjyqtarëve dhe prokurorëve, të akuzuar për shkelje gjatë procesit të vettingut. E po ashtu Shqipëria para uljes në konferencën e parë ndërqeveritare duhet të forcojë luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar në bashkëpunim me vendet anëtare dhe nëpërmjet planit të veprimit për adresimin e krimit financiar. Institucionet ligjzbatuese shqiptare kanë për detyrë që të ulin numrin e azilkërkuesve, për të cilët ka pasur jo pak shqetësime nga qeveritë e Hollandës apo Francës. Në planin e integrimit, palës shqiptare ka për detyrë riqikimin e ligjit të medias, bazuar në rekomandimet e Komisionit të Venecias. Një nga rekomandimet është edhe track records, ose ndryshe inicimi dhe përfundimi proceseve gjyqësore të shkallës së parë, të zyrtarëve të lartë dhe politikanëve, procesi në reformën e administratës publike, miratimi i akteve në ligjore të ligjit për pakecat kombëtare dhe në fund avancimi i procesit të regjistrimit të pronave, janë kriteret që mbyllin planin e integrimit të qeverisë shqiptare. Plotësimi i këtyre 15 kritereve mbetet kyç për uljen përballë zyrtarëve të Bashkimit Evropian në negociatat për antarësim. Grupi i Partisë Popullore Europiane përkrah Shqipërinë në udhën e saj drejt Bashkimit Evropian dhe vlerëson marrëveshjen mes qeverisë dhe opozitës për reformën e kodit zgjedhor. Në një deklaratë në Parlamentin Evropian, PPE shprehet se kjo reformë duhet të përfundojë me këtë frymë dhe të zbatohet në mirëbesim në zgjedhjet e ardhshme parlamentare dhe lokale që duhet të jenë të lira e të ndershme. Në ubin thirrje autoriteteve të punojnë për përmbushjen e 15 kushteve që duhet të përmbush Shqipëria në mënyrë që të çelë negociatat. Ne insistojmë për anullimin e legjislacionit që rrezikon lirinë e shprehjes si edhe për procedimin penal kundër atyre që kanë blerë vota në zgjedhjet e shkuara, thuhet në deklaratën e grupit PPE në Parlamentin Evropian. Njëzet persona ka shoqëruar policia si të dyshuar ose që kanë ndjeni për atentatin ndaj Erdian Çapjas dje në mëngjes në shtëpinë e tij në Elbasan. Vetë 55 vjeçari ka deklaruar para policisë se është rrëzuar në banesë dhe është dëmtuar nga një hekur në shpatull. Gjendja e tij mbetet kritike edhe pas operacionit. 24 orë pas atentatit në banesën e Erdian Çapjas, policia ka shoqëruar më shumë se 20 persona si të dyshuar ose që kanë ndjeni për ngjarjen. Janë sekuestruar kamera sigurie në një zonë të gjerë dhe po kqyren jo vetëm pamjet e ditës së djeshme, por edhe të ditëve më parë, pasi ka dyshime se atentatorët e kanë studiuar zonën më herët. Pas 15 minutash nga atentati, në lagjen Skënderbej u gjet rësisht i djegur mjeti Volkswagen Sharon. Policia ka mundur që të dallojë targën e tij, AA 821 MD. Nga hetimet rezulton se targat i përkasin një mjeti Citroen C3 dhe janë të deklaruara të vjedhura në Kruj një vit më parë më datë 6 maj të vitit 2019. Duke pasur dyshime se mjeti është i atentatorëve, policia ka kqyrur më imtësisht brenda tij, ku ka gjetur dhe ka sekuestruar një armëzjarri të dëmtuar në dukje sniper. Pasi është çuar në laborator, ekspertët kanë mundur të përfitojnë numrin e serisë së armës.
dhe po bëhen verifikime për të kuptuar nëse është e regjistruar. Në mjetin e djegur, policia ka gjetur edhe një silenciator i çmontuar i cili do të dërgohet për ekzaminime të mëtejshme. Nisur nga provat e grumbulluara, ka dyshime se atentati është kryer me snajper silenciator. Ndërkaq fill pas ngjarjes dje rreth orës 9:30, policia ka mundur t'i marrë një deklarim të shkurtër Ardian Çapjes në spital. Në momentet e para i ka qenë i vedishëm dhe ka thënë: "Jam rrëzuar në banesë, në shpatull më ka hyrë një hekur në momentin që jam rrëzuar. Nuk jam plagosur me armë, s'më vret njeri në shtëpinë time." Nga ana tjetër, News24 ka mësuar se ishin mjekët e spitalit ata që njoftuan policinë se në spital kishte mbërritur i plagosur në shpatull Ardian Çapja, gjendja e të cilit pas operacionit mbetet kritike. Ka ndruar jetë në paraburgim në moshën 50 vjeçare një nga protagonistët e grabitjes së bujshme në Rinas të ndodhur në 9 prill 2019. Bëhet fjalë për Ragip Hajdinin, i njohur edhe si Daja nga Kosova. Avokati i tij Baftiar Rusi paralajmëroi kallëzim penal ndaj drejtorisë së burgjeve pasi sipas tij Hajdini nuk kishte marrë trajtimin e duhur shëndetësor në paraburgim. I arrestuari i 6 për grabitjen e 9 prillit 2019 në pistën e aeroportit të Rinasit, Ragip Hajdini, njohur me pseudonimin Daja nga Kosova, u nda nga jeta këtë të marrë duke humbur betejën me një sëmundje të rëndë, e cila ju shfaq gjatë kohës kur ishte në paraburgim. Prej disa ditësh, 50 vjeçari ndodhi në spitalin e traumës në Tiranë, ku ishte nënshtruar edhe një ndërhyrje kirurgjikale për heqjen e masës tumorale në stomak, por kjo rezultoi fatale për jetën e tij. Për shkak të masës së sigurisë që ishte dhënë ndaj tij, Hajdini i kaloi ditët e fundit pa praninë e familjarëve. Avokati i tij, Baftiar Rusi, thotë se ai nuk është trajtuar si duhet nga ana shëndetësore dhe institucionet e paraburgimit e kanë neglizhuar gjendjen e tij. Ai paralajmëroi një kallëzim penal ndaj drejtorit të përgjithshëm të burgjeve, Agim Ismaili, dhe drejtorit të 302-shit për mungesën e kujdesit ndaj shëndetit të paraburgosurit. Këtu ka pas një neglizhencë të theksuar dhe jashtë çdo lloj norme njerëzore nga institucioni i trajtimit të burgosëve, si 302-shi ku ishte pra i mbrojtur nga unë Ragip Hajdini, po kështu dhe nga drejtoria e përgjithshme e burgjeve. Neglizhenca ishte asaj natyre, me fjalë mesjetare, njerëzore, jo humane, saqë është ngrit në revolt kretë sektori, pra, duke ditur dhe duke pa përkeqësimin që kishte gjendja shëndetësore e tij, dhe në momentin që është ngrit revolt dhe kanë shkallmuar dyert e paraburgosurit, ka shkuar në spitalin e universitar të traumës. Ai person ndroi jetë fatkeqësisht pa pasur një familjes tek koka. Ragip Hajdini u arrestua më 26 prill të një viti më parë te shkëmbi i Kavajës, si i dyshuar për supergrabitjen e 4.6 milion eurove të bankave të nivelit të dytë në barkun e avionit në Rinas. Emri i Dajës nga Kosova u zbulua nga dëshmia e të pandehurit, Alkon Bengasi, i cili po ashtu u arrestua për këtë ngjarje. Në kërkim si të përfshirë për grabitjen e parave në pistën e Rinasit, vijojnë ende Telo Çela dhe Alex Pepa. Shoqata e transportit në Shqipëri ka shtuar kërkesat në drejtim të qeverisë shqiptare. Në një letër drejtuar qeverisë, shoqata kërkon plotësimin e 4 kërkesave që nga heqja e aksizës të TVSH-s, si edhe rimbursim për reduktim të kapacitetit dhe kategorive që udhtojnë falas. Operatorët e transportit publik në të gjithë vendin thonë se nëse këto kërkesa nuk do të plotësohen, puna nuk do të rifillojë. Për këtë arsye ata kanë njoftuar se nesër do të zhvillojnë një protest për plotësimin e kërkesave të tyre. Qeveria vendosi që transporti publik të rinisë punën në 15 qershor me 70% të kapacitetit të lejuar dhe protokoll sigurie të miratuar nga Instituti i Shëndetit Publik. Më herët kryeministri Rama tha se qeveria do të mbështesë këtë sektor përmes njohjes si shpenzim të zbritshëm të 100% të konsumit të naftës, si edhe duke mos ju marrë taksa deri në 31 dhjetor 2020. Gjithashtu Rama lajmëroi se nuk do të ketë në asnjë mënyrë rritje të çmimit të biletës, por sipas shoqatave të transportit, nisja e punës me kapacitet të reduktuar dhe me çmimet aktuale të biletave do të çonte drejt falimentimit të sektorit. $1.25 milion ka vendosur gjykata si garanci për lirimin me kusht të ish policit që akuzohet për vrasjen e afrikano-amerikanit George Floyd. Derek Chauvin përballet me akuza për vrasje të shkallës së 2 dhe rrezikon 40 vjet burg.
Ish polici në Minneapolis i akuzuar për vrasjen e afrikano-amerikanit George Floyd ka dalë për herë të parë para gjykatës ku u caktua shuma prej 1.25 milion dollar për lirimin e tij me kusht. 44 vjeçari Derek Chauvin ka qëndruar kryesisht i heshtur gjatë seancës që zgjati 11 minuta. Avokati i tij nuk e kundërshtoi vendimin për ngritjen e shumës nga 500.000 dollar për lirimin me kusht që ishte vendosur fillimisht. Derek Chauvin përballet me akuza për vrasje të shkallës së dytë dhe 40 vjet burg. 3 policë të tjerë po ashtu janë akuzuar si bashkëpunëtor në vrasje. Vdekja e Floydit në muajin maj ka shkaktuar protesta të shumta në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe në vende të tjera në botë kundër racizmit. Chauvin i vuri gjurin në qafë Floydit për rreth 9 minuta, teksa e kishin arrestuar në Minneapolis. Pas kësaj, ai dhe 3 policët e tjerë u shkarkuan nga detyra. Sa kaq mira vet parakaluan para arkivolit me trupin e George Floydit në një kishë në Houston. Ndër personat që zhvilluan homazhe ishte edhe guvernatori i Teksasit Greg Abbott, i cili është shprehur se do ta përfshi familjen e viktimës në diskutimet mbi reformat në praktikat policore. Në Shtetet e Bashkuara po jepet lamtumira e fundit George Floyd, i cili humbi jetën nga dhuna policore thuajse 2 javë më parë. Ceremonia funebre për 46 vjeçarin po mbahet në qytetin amerikan të Houstonit. Pas funeralit, policia e Houston do të shoqërojë kortezhin e përmorshëm në një qytet aty pranë, në Pearland, ku Floyd do të varroset pranë nënës së tij. Këto pamje nga ceremonia mortore e Floyd, ato pak më parë. Në kujtim dhe nderim të George Floyd, ndërtesa e bashkisë së qytetit Houstonit u ndriçua të hënën në mbrëmje në ngjyrat të kuqëreme dhe floriri, ngjyrat e shkollës së mesme që ka frekuentuar ai. Mira njerëz u mblodhën në kishën Shattervani admirimit për të nderuar Floyd. Guvernatori i Teksasit, i cili përfaqëson Partinë Republikane, ishte mes pjesëmarrësve në ceremoninë përkujtimore për nder të 46 vjeçarit. Abuzimi seksual me fëmijët në internet u bë edhe më shqetësues gjatë periudhës izolimit, kur u rritën kërkesat për pornografi në internet. Komisioni Evropian do të paraqesë një paketë ligjore të vlefshme për gjithë vendet e Bashkimit Evropian, me të cilën synohet një strategji e gjerë për një luftë efektive. Në kohën e koronës janë shtuar në internet kërkesat e pornografisë me fëmijë. Komisioni Evropian së shpejti do të paraqesë një paketë vlefshme për të gjithë Bashkimin Evropian për luftën kundër abuzimit seksual ndaj fëmijëve. Këtë e bëri të ditur Eurokomisionerja për çështjet e brendshme, Ylva Johansson, për gazetën gjermane Welt. Me këtë planifikohet një strategji e gjerë për një luftë efektive kundër abuzimit dhe shfrytëzimit seksual të fëmijëve, tha komisionerja suedeze. Sipas Johansson, planet parashikojnë një sër iniciativash dhe masash ligjore, të cilët i përgjigjen kërkesave nga Parlamenti Evropian dhe shtetet anëtare për më shumë ndjekje penale dhe parandalim. Johansson paralajmëron se nuk mund të mbështetemi vetëm tek strategjitë e parandalimit, ndaj ligjet tona duhet të veprojnë kur ato shkelen dhe duhet të tregojnë se vlerat tona vlejnë si në internet ashtu edhe në jetën reale. Sipas saj, interneti është një faktor vendimtar për fat të keq për kërkimet që bëjnë kriminalët për viktima të reja. Që nga koha e krizës së koronës, është rritur kërkesa në internet për materiale që përmbajnë pamje të abuzimit seksual me fëmijë në disa vende anëtare, madje me 30%. Ne tani do të shkojmë në një hapësirë publicitare. Kthehemi pas pak.